sërish në studio bashkë, tashmë për të nisur temën e ditës së sotme, do flasim për një bisedë që të gjithë i komentojmë në përditshmërinë tonë, për aq kohë sa jemi të informuar mbi ngjarje të ndryshme edhe të jetës roz, nëse mund ta quajmë kështu, aty ku me kureshtje shohim jetën e personazheve VIP, do doja të fokusohesh më shumë tek ata brenda vendit, edhe pse shumë shpesh këto pikat e referencës ndodh që i marrim nga jashtë, gjithmonë më shumë mësojmë për jetën e tyre private, pra dëshira për të thithur ata audiencë këtë herë nëpërmjet rrjeteve sociale, sepse aty tashmë është një media personale e të gjithëve nesh. Shohim se si zgjohen, se çfarë konsumojnë për mëngjes, se si janë pa make-up, marrim vesh lajmet e shtatzanive, marrim vesh kur kanë lindur, si është emri i fëmijës, kuptojmë kush ndjek kë, kush hoqi kë, dhe nëse hoqi atë do të thotë që si janë më bashkë. Domethënë, jemi në një periudhë ku gjithçka bëhet për vëmendje. Edhe nëse nuk është e vërtet një situatë e caktuar, ajo do të stise, do të bëhet pjesë e portaleve, kështu shtohen ndjekësit, kështu vinë të ardhurat, me sa duket në fund është e gjitha biznes. Sa e shfrytëzojmë jetën personale, të mirat edhe të këqijat e të gjithës kësaj, do diskutohet në studio me tre të ftuarit që janë me mua, edhe një do ta kemi në një lidhje Skype, kështu në distancë. Po e nis prezantimin me Suela Koçibellin, mirëse erdhe, nice të të kemë në studio. Me shumë dëshirë. E nisim mbasi të prezantoj të gjithë të ftuarit që të shtrohemi kështu pa ndërprerje. Artjon Bakaj, influencer, pjesëmarrës në një reality show, mirëse erdhe. Mirëmëngjes dhe faleminderit që jemi në studio. Ndërkohë ju prezantoj me Madi Selimi, ajo është regjisore dhe mirëse erdhe në studio. Mirëse të gjeta. Do të thotë mendosh që ju jeni para premierës së shfaqjes dhe ti je me ne këtu. Po. Apo ka kohë deri në mbrëmje. Ka kohë deri në mbrëmje. Okej, do flasim pak në fund edhe për këtë gjë, meqense ndoshta një pjesë e publikut, duke qenë se kemi fundjavën përpara, edhe është forma më e mirë e të argëtuarit në fakt, kur bëhet fjalë për komedi pastaj që na ndryshon gjithë energjia e ditës. A mund ta nisim pak bashkë? Po patjetër. E di pse se këto reality show përgjithsisht paragjykohen, paragjykohen në kuptimin që pavarësisht të temës që ka reality, pra ku duhet për një lidhje dashurie, për të formatet janë të larmishme. Po patjetër. Pavarësisht të qëllimit, ata që marrin pjesë, ndër të tjera, pohojn faktin se mora pjesë, sepse e pashë si një mundësi të mirë për të promovuar dhe për të bërë i njohur, i famshëm. Po tani, si që dim shumë mirë, ka fusha nga më ndryshmet ku ti mund të bësh pjesë e televizionit, po normalisht duhet të kesh një anë profesionale që ta jep këtë mundësi. Dhe kemi parë shumë persona, unë vetë kam dalë nga një reality show, kam qenë i paragjykuar pa fund, sepse njerëzit kishin komente nga më të ndryshmet, jo është skenar, jo komente nga më të ndryshmet, dhe me thënë që kanë qenë, janë dhe do jenë gjithmonë për këto reality show, por nuk mendoj se njeri unë niset për të kërkuar dashurin, kjo është e sigur. Dashuria unë mendoj se është diçka që vjen në një moment ku mund mos jetë dhe momenti jo ti mirë, është diçka që lind nga një papritur, mendoj se është një emocion. Dhe kështu që... Domethënë nuk e bën dot me plan. Nuk, patjetër që nuk e bën dot me plan. Do kaq muaj do gjej njeriu apo gjysmën time. Nuk e ka gjetë askush deri më sot me plan. Ose në rast se ka gjetë, nuk e ka gjetë me dashuri, e ka gjetë për interes. Po. Kemi parë forma nga më ndryshme të personazheve publik që përdorin dashurinë për të qenë në qendër të vëmendjes. Kemi parë në rastin mashkull dhe femër që njëri nga personazhet ka qenë i famshëm dhe tjetri jo, dhe së bashku janë bërë të dy të famshëm, kanë rritur interesat, kanë rritur të ardhurat, ka forma nga më të ndryshmet për... Kemi parë dhe nga ata pasaj që me zorë ndahen se kanë halë se ndajnë pasurin. Po, i kemi parë gjitha në dhe po... Kjo është halë. Dhe po i shofim gjithë ditë. Ose që janë të ndarë dhe stisin një ndarje për të qënë pra bashkë, kështu që format nga më të ndryshme. Dhe realisht të luash me dashurin në këto nota, unë mendoj se është diçka e dhimshme, në fakt, sepse ndjekës personajët shumë të famshëm, kanë njerëz të cilët janë të afeksionuar mbas tyre, mbas lidhjes së tyre, janë të përfshirë shumë emocionalisht. Po, e përjetojnë më shumë se ata vetë një ndarje, një krisje, një. Po të shofësh komentet e se si reagojnë në rrjetet sociale është vërtet e dhimbshme. Dhe se di, dashuria sipas mendimit tim, unë si jam i martuar, shqyrë zoti deri tani jam rehat. Po shqyrë zoti, shqyrë zoti ta shijoj pak jetën, domethënë e kam në një plan të dytë, kam karrierën pak më të rëndësishme tani. Normalisht nëse do ecin të dyja paralelisht, do jetë diçka akoma dhe më e bukur, po patjetër.
Por se di, do të thënë, të luash me dashurinë, mendoj është diçka e dhimbshme, diçka që lëndon në radhë të parë 10 persona dhe për më tepër akoma më rënd kur ti e bën thjesht për show dhe për të qenë në qendër të vëmendjes. Pra nuk do ta bëje. Edhe nëse kjo do të bënte ty të ishe në qendër të vëmendjes, nuk do luaje me. Ka mënyra të tjera për ta marrë vëmendjen, nuk mendoj se duhet të bësh këtë gjë. Po, jeta private ka interes, duam apo s'duam aty. Aty duam të hym në mundësish aty tek krevati. Po, dakor, po mendoj se me thashë theme dhe me nisjen e këtyre gjërave, qofsi për vëmendjen, nuk mendoj se gjërat do jenë aq mirë. Krisen gjërat, mendoj, me vazhdimin e kohës, jo do dalin mesajet tjera, komentet tjera, do dalin personajet, do flasin, a, po, ata janë darë, sepse unë kam fol me këtë mashkën ose me këtë gocën, ja, e nise me shakat, doli, unë dam vërtet. Të më thënë, papa, të kthehet në një herë kështë. Të kthehet në një herë mbrapa, të kthehet në të vërtet. Si e shet të gjithën këta? Do më thëmë, kur ndodhë që jenë ato pauzën tënde, dhe sigurisht që nuk i shmangemi do të nadalin lajme dhe lajme pa fund, ku mësojmë çdo detaj të mundshëm të jetës e një personajë apo një qifti. Është ajo porta që ja kemi hapur dhe ne të gjithëve që të hynë të këshpia jonë. E vërtet. Pra të gjithëta do hynë të këne, dhe pse ne ndoshta nuk duham që të ishojmë gjithë që ndodhë. Është normale që personat të cilët e cilësojnë vetën e tyre VIP apo janë persona vizibël apo persona të dukshëm, persona publik, kërkojnë të jenë gjithkohon prezent. Dhe si e bëjnë këtë duke thjeshtuar qenien e tyre, duke kaluar tek këto gjërat e thjeshta, shtatzan, u dashurua, u ngatarrua, bën sherr, sepse kjo është ajo çka është njerëzore edhe për ne. Dhe arsyeja sepse po themi me këto masa të vogla njerëzore, pra jo gjithmonë të veshur në pektun pektin e sharmit, edhe luksit, edhe jetës perfekte, sepse ne kemi parë për shkak që dalin edhe në gjendje të rënduar mendore disa, pra po themi jam po qaj sot, jam keq. Doli një periudhë kohe që njerëzit postonin foto duke qarë. Domethënë për të bërë disi pak më njerëzor ideja, kjo përdoret shumë sepse kjo është ajo çka shohim ne nga ana tjetër, që shikoj se si ne janë dhe këta. Okay. Dhe kjo është një lloj mekanizmi indirekt. Këto janë ato situatat aq personale të një individi. E kuptoj. Pra, ku ti unë të qash në publik edhe ose të prekësh, të emocionohesh, të tredhi një lot dhe ti sikletosesh se po të shohin të tjerët. Shiko, unë mendoj më të vësh një telefon përpara dhe të fillosh të qash. Unë mendoj që janë dy nivele ndërhyrje. Mendoj që ka njerëz të cilët, dhe kjo është grup më i vogël, të cilët tashmë kanë bërë paqe me veten e tyre dhe nuk ju vjen fare problem nëse e ndajnë. Po, ky sikur ka një limit, domethënë tjetër. Kalon në çrregullim, po do kemi një psikologe pastaj në Skype. Ato limitet, tha, se sikur ne vendosim këto limite do kishim rregulluar ca gjëra. Edhe është një pjesë tjetër pastaj që unë mendoj që është pjesa më masive që këto gjëra ne bëjnë të programuar, sepse thon unë me këtë lloj mekanizmi do arrit te ky target group. Pra do arrit prek këta pjesë nga ndjekësit e mi ose do shtoj kaq ndjekës të tjerë. Pra mendoj që ka dhe kalkulim te kjo pjesa. Përveç faktit që e mira është ata që realisht kanë bërë paqe me veten e tyre dhe si mirë si keq janë aty, dhe kanë ndoshta edhe një mesazh për dhënë, sepse për shembull nëse është dikush i cili ka edhe pasion për çështje sociale, shiko mund ta shpreh sepse ashtu interpreton situatën e tij. Pra, është në shumë plane mënyra se si përmes kësaj të bërës publik të jetës së tyre shumë private, ata arrin të ndërhyjnë. Tani, ne dimë anën tjetër, që kur kalojnë ca vite, këshilla është që shiko private mbahet tënden. Pa. Sepse pastaj shpeshherë ju kthehet, siç u tha, ju kthehet në të kundërt e gjitha ajo, ju kthehet në amortizim. Sepse është amortizim energjish, ti do të ndjekësh çfarë ndodh me ty. Kështu që po kjo ka edhe pastaj moshën. Pra duhet të kesh një lloj pikurie të caktuar që të kuptosh, shiko, deri këtu ishte limiti. Sepse nuk besoj që ne shohim sot një 40 plus vjeç që e bën një gjë të tillë dhe ndan gjithçka private të saj. Pra kemi një lloj grup moshë e cila ka më shumë tendencën ende për të uzurpuar tregun, e thon në mënyrë të thjeshtë. Por qen sa më shumë sepse kështu shikon që ka më shumë akses, kështu shikon që ndoshta do paguhet për ca reklama, kështu shikon se janë të shumta interesat pastaj që vijnë mbrapa. Domethënë është çështja interesi mendon. Në pjesën më të madhe, po përveç pjesës së vogël të cilët kanë bërë paqe me veten e tyre dhe sigurisht ata kanë një lloj misioni ose një lloj mesazhi për të ndarë dhe këtë gjë në bëjnë publike dhe kaq. Por po themi si jam unë pasi kam lindur, kemi parë shumë nga personat VIP që pasi kanë lindur, gjendjen e tyre të vështirë, që shikoj bukur, po është edhe vështirë se jam gjithë natën pa gjumë. Dhe kjo është e vërtetë. Pra kanë treguar edhe pjesën e vërtetë të gjës mbrapa. Jo vetëm ajo. Po shumë e pakët. Nëse patjetër, nëse vjen asnjë emër ndërmend tani, por shumë po vjen mama që kanë dalë me një super bel look, po që në javën e dytë ti thua seriozisht domethënë. Në Shqipëri, në Shqipëri kanë përshtypjen e duam ende të jemi ajo fasada perfekte. Po. Edhe që ku nuk kemi asnjë hall. Po ndërkohë unë besoj që gjithë kanë hallë mbrapa, sepse nuk ndodh e tillë, edhe në këtë pikë nëse do ishte realisht për një mesazh real, do e vlerësoja. Sepse jemi të gjithë njerëz. Domethënë nuk ndryshon pozicionin ku je, në fund fare të gjithë nënat që bëjnë fëmijë do rrinë gjithë natën pa gjumë. Po. Nuk e ndryshojmë dot këtë gjë. Nëse fëmia qan, ti do shqetësohesh. Është instinktuale.
Kështu që nuk ka lidhje ke apo jo make-up, është po prapë njëti raport që ti ke me fëmin. Në këtë pikë do ishte e bukur, po kjo është pjesë shumë e vogël. Pjesa më e madhe është sigurisht për mekanizmat të tjerë. Kemi qëndër të vëmendjes, fitëm sa më shumë para, do njanjojnë sa më shumë njerëz, strategji, pjesë strategji. Që në fund, në fakt, paraja është, ai është qëllimi, se do të shijoje bukura edhe që ti përmendesh. Si një skenar, unë shoh si një skenar. Na e zbërthe pak, Artistikisht. Ata janë vetë skenaristët, vetë regjizorët dhe vetë aktorët, të cilët tregojnë këtë jetën e bukur të të qenurit. Janë njësit ndërpres. Kemi këtë foton e Borës që u bë nami dy ditë sa më shumë resht, vetëm sepse në një prononcim vendosi dorën të barku. Do me thënë, deri këtu shko një lëvizje apo një batut me skenar e menduar e thënë në momentin e duhur. Edhe titujt. Aman, edhe titujt. Vetëm atë komentin aty sa njerëz e kanë klikuar se ja se... Pa, ajo ka bërë një fëmijë tjetër faktikisht nuk ishte kështu ndonjë gjë e parë në jetë, jo, po hajde. Jo, po thjesht një dorë të barku pse duhet të kthehet në një po luhet edhe me këto. Pra, është një unë mendoj që luhet i rastësishëm. Mendoj që luhet më shumë se ç'duhet. Pra neve jemi kthyer në të jetuar, duhet të jetojmë për të tjerë, duhet tani unë do dal, po pikë të gotën e ujit dhe duhet ta shfaq, duhet ta nxjerr. Nuk shijojmë dot marrëdhënien me të vërtetë. Jemi në një kafe dhe ne nuk shijojmë dot marrëdhënien në çift ose qoftë edhe marrëdhënien shoqërore. Sepse jemi të predispozuar për të postuar gjithçka për të qenë marketing, për t'ia treguar të tjerëve. Dhe këtu humb ndoshta edhe marrëdhënia në çift, nuk kemi dialog. Nuk mendoj se jesh vetëm nga kjo problemi që humb marrëdhënia në çift se ti poston një foto. Ky është një profesion tashmë, ti je influencer. Edhe unë personalisht e bëj, nuk është e thënë që unë humb marrëdhënien me shoqërinë ose me kë mund të jem tavolina se diku, thjesht sepse postoj diçka. Mendoj se ka një balancë, nëse do ta ruash dhe nëse do ta bësh diçka. Po, nëse pastaj do të justifikohesh dhe të zgjedh ta shpjegosh në këtë mënyrë është diçka tjetër mendoj. Nuk e marr vetëm në anën e rëndomt kjo. Jo, dua të pyes diçka. Deri ku është i imponuar në një farë mënyre tregu të rrjeteve sociale një influencer për të postuar? Sa askush të detyron të bësh një foto nga krevati, nga dushi, nga vende që deri diku janë shumë intime. Atëherë varet se çfarë dëshiron që të shfaqësh dhe kush dëshiron që të jesh në publik. Normalisht aty po pra, po çfarë funksionon? Për çfarë funksionon? Çfarë funksionon? Kush është fotoja që do funksiononte? Se nëse ti bën një foto nga një kafe, jeni në një kafe, sigurisht. Atëherë njerëzit mund të ndjekin për stilin pikë parë. Okej. Stili është diçka që u intereson shumë personave, sepse në qovë se ti, sjell diçka ndryshe, normalisht do jesh një person që do ndiqesh. Pra, pamja jashme, pamja jashme, stili është ai që është shef, godet, bën diferencë. Pikë së pari, e dyta, aty publikohen vetëm gjërat më të bukura. Ne kemi këtë, rrjetet sociale është mashtrim. Nuk është gjithçka reale. Ne shohim njerëz të lumtur shumë, shohim çifte që janë të famshëm, un kam disa mi të përbashkët që realisht janë situatë shumë të keqe. Dhe normalisht atëherë është po nuk bëhet fjalë, rrjetet sociale shesin gjithmonë gjën e bukur. Janë gjithmonë vetëm për publikun aty. Mbas këtyre ka një mihalle, kjo dihet shumë mirë. Shohim, prandaj pjesa e jetës private është diçka shumë e rëndësishme dhe po të shohim shumë personazhe publik. Po të marr rastin Alban Skënderaj. Dhe Miriam Cani, se un kam qenë në një emision tjetër, e kemi diskutuar dhe këta thoshin se si janë këta kaq çift perfekt, askush nuk është perfekt. Thjesht këta dy persona kanë ditur të ruajnë balancën midis jetës private dhe të qendrit personazh publik dhe shfaqjes në publik. Kaq, asgjë nuk është perfekte siç duket gjithandaj. Po, dua të komentojmë për këtë pjesë. Një pjesë tjetër. Besoj që secilit nga ne i ka ndodhur që po pim një kafe vetëm dhe kemi një panoramë të bukur. Po. E fotografojmë dhe e postojmë. Po. Pra shpeshherë përdoret, po kaloj pak në të thellat tek aspekti social se si jemi ne si njerëz. Do të kemi nevojë ndoshta në atë moment komunikojmë me dikë. Po. Dhe me anë të këtij postimi kërkojmë vëmendje, për të folur, se tash shpeshherë siç ka ardhur stili i jetesës së sot që ne punojmë orë të tëra, bëjmë nga 2-3 punë, fizikisht e ke ndoshta edhe të pamundur të takosh gjithë njerëzit. Dhe ndoshta ky është një moment po them një pistë, pra përveç të tjera, është një moment që ti hedh një reagim tëndin, që është një gjë e vogël, mund të jesh ti në fotografi, mund të jesh thjesht në ambienti, por ti e bën këtë vetëm për të marrë një reagim edhe për të komunikuar me njerëzit, si jeni, çfarë bëhet, ku je. Pra përdoret edhe për këtë gjë në të voglën e saj. Besoj që këtë gjë bën edhe ata që mendojnë veten e tyre VIP, domethënë shpesh edhe ata ndjehen vetëm. Ndërsa unë ka një mënyrë komunikimi. Është diçka tjetër që unë është e vërtet kjo që ti. Shumë e vërtetë. Bëjmë, është humane, është njerëzore. Unë shpeshherë postoj edhe vetëm një story me thjesht një mendim që kam ose thjesht me një ide. Ka shumë gjëra domethënë që ti mund të shfaqesh dhe të gjendesh afër publikut. Deri diku ti je influencer, siç e thash pak më parë, para është profesion dhe dyta ti je shumë afër me ata që ndjekin, je në komunikim, një story, shpërndarja mesazheve.
Unë personalisht reagoj për shumë situata, edhe ato që ndoshta nuk kam informacionin e bollshme, por më bezdis në shoqëri, unë postoj. Do të thënë nuk më frikson diçka për të bërë, për të ngritur zërin për diçka që nuk është normale. Tem për diskutim, pra ke nevojë të diskutosh. Ke nevojë të diskutosh, patjetër. Përveç faktit që ka fasada dhe shet, shpesh herë besoj që edhe personazhet e bëjnë edhe për të qenë or për të komunikuar, domethënë, dikush do të thotë shumë mirë, fundi arritjes sociale prandaj quan. Edhe ne vetë kemi bërë herë mbas herë për ndonjë gjë të vogël. Absolutisht. Domethënë, ke nevojë. Jo, domethënë deri te ky përdorimi. Pastaj kesh abuzimin është fund tjetër. Tek abuzimi, po abuzimi vjen si është model që po reflektohet. Pra ne kemi fotot që po qarkullojnë këtu, janë temat e ditës, ë? Pra kemi Gjensilën, kemi Luizin dhe Kjarën që kanë shiko, të them edhe një studim tjetër. Ndodh që shpesh herë mbas një fasade të stisur ka shumë probleme mbrapa. E bëjnë edhe për të ndjerë, për të treguar jo të vërtetën. Mm. Pra për të pozicionuar një pozicion më të mirë, sepse e dinë që mes tyre ka një mal me probleme, të cilat mund të merren vesh nga momenti në moment ose një grup shumë i vogël e dinë. Pra përgatitin terrenin. Pastaj vendosen. Pra, po. Humbja vëmendjes. Pra e bëjnë këtë gjën, që të tërheqen vëmendjen. Jo, që të thonë jemi mirë, pra të shkëputet nga e vërteta, por herë mbas here, edhe vetë pozicionimi jot për të jemi mirë, bëhet edhe si vetë terapi, që shiko, ne jemi edhe mirë. Ta. Janë të ndryshme mekanizmat sepse e bëjnë, por veç fakti që janë influencer duat fitojnë lek, duat fitojnë para, kjo është më e thjeshta e thënë, por shpesh herë, për shumë qisa që janë në krizë, familje që janë në krizë, kërkojnë në pavetdije në tyre për të dukur mirë. Ta. Dhe për të humbur kjo pjesa tjetër, dhe ndoshta për të gënyer veten, që shiko, ne mund të korrigjohemi, ne mund të jemi mirë, ne mund të jemi të lumtur. Nuk funksionon, ëh, por domethënë patjetër ajo ka nevojë pastaj për ndërhyrje të tjera ndihmëse për ta korrigjuar dhe për ta çuar tek pamja e fotografisë. Po ideja është që kjo fotografia mund të jemi ne. Ndarjet e çifteve ne i mësojmë nga Instagrami. Shohim që në atë galerin janë zhdukur fotot. Sepse janë njerëz, sepse janë njerëz, pastaj do reagojnë në bazë të nervit shqiptar. Se normalisht nuk duhet të marrja fillon aty domethënë, edhe tani. Tek Instagram. Tek Instagrami. Po ja këtu kupton se sa përdoret vizibiliteti. Ta. Se po të ishin të pjekur mjaftueshëm si çifte, nuk u bë, po s'ka problem, ne kemi një pjesë të historisë bashkë dhe nuk mundohet, por më tepër ku kanë dhe fëmijë në mes, ë? Po. Do të thonë janë hequr gjithë fotografitë, po janë të dy prindë me fëmijën. Po ti nuk e mohon dot të pjesën. Më mirë pranoje, sepse duhet të jesh kaq rritur për të kuptuar që shiko, kjo ishte. Po. Po ka një pjesë të jetës që ka qenë kështu. Po. Po. Edhe këtu kupton që ishte gjithë shumë dakord me këtë, po ne. Që është arritje që të ndikon, ndoshta rrjetet sociale që të ndikon për të hequr followersat ose për të fshirë, domethënë është një gjë totalisht. Mbi familje nuk ka, mendoj unë, ose mbi fëmijë nuk ka, domethënë gjithsesi ti nuk mund të mohosh fëmijës babain që e ka gjithsesi baba. Po, hiqe foton sa. Atëherë unë mendoj se njeriu duhet të bëj paqe me të shkuarën, por të reflektojë në të tashmen dhe të ardhmen. Dhe tisha unë një person me një situatë të tillë nuk mendoj se do i mbaja foto të tilla në Instagram. Jam shumë dakord që kjo gjë nuk mohohet, ka përqen gjithjetën një fenomen i tillë, ka përqen gjithjetën prindja ti fëmijë që sollin jetë. Por nuk mund ta ruash në profilin tënd Instagram, mendoj unë, një foto me person të ndarë. Jam shumë dakord. Mos e mbaj në profil, po ti në katalogun e fotove do e kesh atë person. Po patjetër që do kem, po flasim për çfarë shfaqje në rrjetet sociale. Jo, po flasim. Apo flasim për çfarë shfaqje në rrjetet sociale. Nuk mund ta heqësh pjesën e jetës, kështu e fshim. Hajde të bëjmë. Po hajde shfaqesh në publik, nuk mendoj se është diçka që ti lësh aty. I ke shfaqur sepse ke qenë mirë emocionalisht, je ndier mirë dhe i ke shfaqur. Por mund t'i heqësh, mund t'i bësh arkiv dhe t'i ke, nuk ikin nga memoria jote, nuk të dalin nga zemra personat me buton. Unë shumë mendoj. Kjo është temë patjetër që han diskutim dhe është zgjedhje personale dhe është zgjedhje emocionale gjak nxehtë në shqiptarve. Ashtu mendoj. Edhe me gjak këto si mendoj se njëjti veprim do ishte. Nuk mendoj. Po normalisht. Është njëjta gjë atë të kapësh albumet fotografike. Nuk i gris njëri, jo, është tjetër, janë komplet të kundërta. Jo, jo. Atë bie që ti po reklamon një gjë që nuk është e vërtetë. Nëse është një gjë që është e vërtetë, qëndron aty me të. Të paktën, po flas, un po e theksoj gjithmonë fotografi që janë familjare. Po pra fotografi që janë familjare, por këto mund të përdoren nga portale më vonë. Këto mund të përdoren nga portale, janë njerëzit që do të komentojnë. Flasim për një audiencë të madhe. Po mbas ndarjes do të prekin, domethënë, njeriu do të gjej pak atë qetësinë mbas kësaj gjëje dhe normalisht do të shkëputet pak. Do bëj një pauzë. Dhe këta i bie që më mirë të largohen fare, domethënë, ta mbyllin fare. Po marrin po hiq. Ata kanë mbyllur në rrjetet sociale të në kohë të përkohshme. Po pra, dhe përgjithsisht edhe kjo është një kudo një formë reagimi po, që vendoset gjithmonë në pikpyetje, por që të rreq vëmendje. Sepse është momenti që ke nevojë dhe ti kupton që shiko, ai informacioni me tepri që ke dhënë, tani mund të kthehet në bumerang.
Pra fillon edhe stopon, pra fillon edhe thua tash un po shkëputen sepse ke nevojë të pastrosh dhe veten tënde, është emocionale dhe ti kur shikon një fotografi sigurisht e ke emocionale. Kështu që ndoshta është momenti për të thënë që ca gjëra që mendon se në një situatë tjetër mund mos i duash, mos i postohat herë atë moment. Dhe zakonisht, okay, deri këtu jam dakord kur zhduket pa lënë gjumë, po kur zhduket me atë postimin, miq do largohen për pak kohë në rrjetet sociale. Mos më pyesni pse. Po më pyesni në WhatsApp çojin që pa. Që ta merë një veshë. Do me dhe në këtu është, dalin sërish të skenari, tek skenari. Sa mirë do ishte si kur një shfaqe të komentoj ka i shumë për shumë bullë. Po, pra. A i poster i shfaqes të ishte në shdo story, në shdo kudjun apo momente nga, jo se nuk postohem, po zakonisht nga a i target që është aty dhe po gjiron një moment. Kam një pytje, a ju bezdisi njerëzit kur bëjnë video dhe janë në telefon në shfaqe? Se unë e vërë e shmase këtë gjënë si publik. Shum. Okay, nuk mund të them që unë nuk jam një ndër ato që gjiroj, po që nëse je aty dhe i shikon të gjithë me telefon në dorë dhe që e shohin nga telefoni shfaqen, është pak e çuditshme se ti e ke aty aktorin përballë. Shikoj, mua më ka bërë përshtypje tek pulti i regjisë, unë përveç se ndjek gocat në skenë, shoh edhe publikun, reagimet e publikut dhe a janë të vëmendshëm gjatë shfaqjes apo janë duke u marr me telefonin. Dhe diçka që më bën përshtypje, kthehemi prapë tek storyt dhe tek kjo, është fakti që shumë njerëz vinë në teatr thjesht për të bërë një story, për të thënë që ja unë jam në teatr. Sigurisht që telefoni bezdis, sepse kur ti je në skenë, duke interpretuar teatri është jo vetëm energji, po është sinergji. Po e vërtetë. Pra, ne vejapim, po dhe marrim atë energjinë. Nëse ti ke një publik të mirë që të përcjell një energji pozitive dhe të mirë, aktorit do t'jetë super mirë dhe në skeç. Ja jep ato gjone dhe a i ta kthen më pas. Po, pra po, realisht e ka ndoshta edhe këto kohë jemi. Dhe mirë që e the, sepse realisht kjo disbalanca mes artit, mes të bukurës, mes vlerës e teatrit të fjalës dhe në mblefsimi i saj për shumë arsye, që ndoshta s'kemi diskutim për të bërë, ka dhënë edhe hapësirë për këto gjërat e tjera. Do të thonë kemi nevojë të çojmë diçka në balancë sepse ajo është pasuri për shpirtin. E vërtetë, që nuk ka të zëvendësuar më asgjë tjetër. Pak pushim, shumë pak publicitet, kthehemi prapë. Jemi sërish në studio, ne vazhdojmë diskutojmë gjatë gjithë kohës këtu, tani do të rikthehemi temës se po flisim për shfaqjen në fakt. Kështu që në lidhje Skype kemi psikologen Eriona Hoxha, me të cilën do flasim pak ato pjesësat që në këndvështrimin psikologjik nuk i dham një shpjegim në studio. Të përshëndes, Eriona. Ne jemi mirë, ja këtu, na mungon ndonjëherë në studio, po s'kemi shtë bëjmë kësaj distancës që kemi nga kryeqyteti. Uroj të jesh mirë. Ju falenderoj për mirë kuptimin. Jo, për fatë të mirë kemi këtë, ja, e ka bërë jeta virtuale dhe këtë gjënë, se sa do ne e kritikojmë edhe shojmë anët e erta, na lidhë në rastet kër kemi nevoja, po jo? Po, na e shkurton distancën. Na e shkurton. Ne nisëm bisedën, e pam në disa këndvështrime. Kemi nevoj pak të na japësh këto mendimet e tua psikologjike. Shkurtimisht, kjo jeta dhe dëshira për të ekspozuar gjithçka, për të krijuar skenare dhe situata edhe që nuk janë të vërteta, për të dhënë alarme të një ndarje apo të një martese apo të një bashkimi, për të ndarë momente shumë personale dhe intime të jetës së një personazhi që nga dhoma e gjumit, që nga dushi, që nga shtatzania, lindja e një fëmije, pra gjithçka pritet të ekspozohet dhe shpeshherë personazhet justifikojnë me faktin se ne jemi njerëz publik dhe fansat na e kërkojnë këtë gjë dhe ne i detyrohemi. Si e she? Në fakt, ne i detyrohemi është çikë fjale madhe, okay. Sepse ndonjëherë veta kuptuar i bëjmë lajm ne. Kur them ne, themi faktisht në ndjekim shumë portale dhe faqe të ndryshme interneti dhe i shikojmë pothuajse të njëjtin lajm të përsëritur gjithandej. Si fenomen, ndoshta mund të qëndrojmë tek pjesa e manipulimit afektiv. Kjo është një gjë që e mësojmë që në vogëli, në fakt, ku duam diçka, bëjmë disa sjellje për të marrë disa të tjera në këmbim. Tani, mos e marrim këtë terminologjinë dhe s'dua që të bëhet kështu si
siklikimi madh sa psikologi është manipulim afektiv. Më të epër, do më të në shqipëruar, do thonim në thonjë za një përdorimi të tjerve, pak a shumë për interesa dhe tjak, por në këtë rast edhe ndryshon, në ndryshon pak kjo pjesa e manipulimit afektiv, sepse indirekt për të përdorin edhe vete në disa raste, pa pasu nevoj, po temi, për individ të tjerë, për post pasaj shtatzanive apo marrëdhënieve sentimentale. Shoqërinë tonë, kjo formë përdoret në kontekste të ndryshme, pra kjo që po thoja, përdorimi pak për interesa dhe tjak. Mund ta përdorim në ambientet e punës, mund ta përdorim në ambientet tona sentimentale ose intime, kur janë nga këto, po themi, vipat që duan të tregojnë shumë më shumë, por edhe në aspektin pra nëpërmjet reklamës. Është një formë për të bërë edhe reklam të gjërave që mund të kenë në përdorim ose edhe të vetë po themi fytyrës së tyre publike. Thash, ne kemi bërë që në fëmijëri, po kush do ishte e keqja kësaj? E keqja kësaj është kur fillon dhe bëhet një fenomen që në vizotëron jetën tonë. Sepse nëse është një po themi strategji kalimtare, është e pranueshme. Po kur fillon mbizotëron dhe po themi e tjetërson këtë personin e famshëm në të qenurin e tij të përditshmërisë, po themi fillon edhe mbetet pak dhe bëhet është problem më i madh për këtë personin që ka zgjedhur ta bëjë këtë gjë dhe ndoshta i përballon shumë mirë gjithçka që i kthehet si reagim publik apo është problem më i madh i masës që këto persona i merr si model. Unë nuk do mendoja që masa i merë si model, sepse realisht nuk kemi parë konkretisht të marit model, po themi, të sjelljeve të veçanta, sepse në punë të fundit mund t'i marim të sjellje në përshtatje me jetën tonë, por jo që janë shumë të rallë pasaj karakteri ose personalitete që i marim po themi 100% ashtu si ka thënë ky njeriu i famshëm që po ndjekim. Jo, e ka më shumë në mënyrë jetese. Po themi tendim sën për të huajt se sa për shqiptarët, që kështu me shqiptarët jemi akoma mbrapa te kjo gjë. Dhe në fakt edhe të famshmit ton, po të famshmit e huaj kopjojnë, që kështu është një kopjim seri, kam thënë. Por që mund të shkruhet si elemente kanë personalitetet që janë narcist, pra narcistikët e kanë të pjesë, edhe kush janë, po themi, personat famshëm, kush është narcizist, e shfaq gjitha ndej pra këtë dashurinë që ka për veten dhe për gjithçka që rrethon, pa marrë parasysh se kë po përdor apo keq përdor për interesin e tij, por edhe te personalitetet e nënshtruar. Që do të thotë, nëpërmjet sjelljeve të ndryshme duke u shfaqur të brisht apo të dobët, se shiko, i kemi të dy, po themi, i kemi shumë elemente, kemi dhe ato karaktere që duken forta, të hapura, moderne, që pranojnë gjithçka, por kemi dhe të tjerë që këtë gjën pastaj pikërisht këto karaktere që na duken forta në një moment të dytë mund ta përdorin si brishtësi apo dobësi. E kuptoj. Tani, ne në fillim përmendëm pak një trend që doli dhe vazhdon, kam përshtypjen pavarësisht se kryesisht në TikTok, të videove që qajnë para telefonit. Nëse do kthehemi pas disa vite në kohë, ku filloi trendi i selfit, psikologët na thanë se është një lloj çrregullimi. Kështu u konsideruan në fillim, fakti që ne i bëjmë foto vetes dhe postojmë foto të vetes gjatë gjithë ditës. Tani, kur ky ishte çrregullim, imagjinoje të vësh një telefon përpara, të shtypësh butonin dhe të qash me lot mirë. Dhe ta postosh të videon pastaj. Personalisht që kam qen person me çrregullime. Pse, te selfit, te fotot e vetes. Ashtu dalim të gjithë, ne kemi vite që jemi. Së kam arritur akoma që të qajsh. Kjo është të përdorurit në pjesën e manipulimit afektiv, jo vetëm të tjerve, por dhe të vetes. Dhe pra ndaj e përmënda, ajo pjesa e selfit në hynë të kjo të individet që ka nevoj të pjesën e narcizizmit, si jam, si nuk jam, por çrregullim bëhet në një moment kur fillojmë dhe i fusim këto filtrat pa limit, gjitha me radhë për të besuar që jemi dikush tjetër dhe duam ta shikojmë veten si një tjetër njerëz dhe jo atë, domethënë do ishte një selfie, po të thoja nëse do të ndanim në të shëndetshme dhe të pashëndetshme, qofse se ky njeriu në atë përditshmërinë e tij do të tregojë diçka se çfarë po bën nga vetja, por ama me gjitha këto filtra dhe gjitha aty pastaj normale që mbetemi të këto sjellet e egzageruara se sa një çrregullim mirë fill. Çrregullim do ishte kur na ha kohë gjatë gjithë kohës, pra ne e harxojmë kohën, po themi, kot, vetëm duke bërë foto. Ky është çrregullim, ashtu sikurse
harxhimi i kohës për shumë gjëra të tjera kot. Po, që ne në fakt e bëjmë, që është e vërteta, kështu që nuk është e vetja që na shpenzon kohë nga dita. Po pra, se nëse fillon aktet tonë, tari punës, të kujdesi, po themi ndaj familjes, të higjena personale, të higjena e gjumit, edukata e orareve të të ngrënit, e gjitha me radha, atëre është shregullim. Nështë në ka interferuar deri këtu, ka një gjë që shkon. Të falenderoj, të përshëndes, edhe të uroj ditë bukur në vazhdim. Faleminderit. Ashtu. Mirupafshim. Okej, më bën selfie. Po ne të gjithë bëjmë selfie. Po pra, jo. Të gjithë me çrregullim. Ishte kam. Se tani vërtet mund të hënë nga koha e ditës se, ëh, po në momentin që ti poston dhe nëse ato konvertohen në para, pastaj kjo është punë. Po gjithkusht unë mendoj se ka të drejtë të bëj çfarë doj me jetën e vet. Në fund fundit ne japim një logjik në tërësi një iden ton, por kostot i ka vet, janë kostot e veta të gjithkujt, po përdorimi i celularit në fakt është i tepërt shumë. Ne të gjithë e përdorim shumë, dhe të paktën unë me ndokërkoja që kur të hanim unë shimë ose të përdorim telefonin, në minimalja mundshme dhe në darë, sepse dita të humbet, ngriesh, jenë në levizje, jenë me punë, jenë me gjera, po darë ka mendoj familja, shta që e shenjë të përdorim i telefonit, do linim do një, nuk e di ku ishte një restorant në fakt, nuk e të kishe ullje fature, në qovë se nuk përdori e telefonin për dorëzoj aty. Kjo është e diçka shumë e bukur. Që të njihen njërzve njëri tjetërin, se kanë haruar që ndohë për njërë. Të shiojnë pak se jetojnë vetëm jetën në WhatsApp-i dhe aty e kuptojmë se si nuk punojmë dot. Dhe vëthën se shumë gjëra i bëjmë nga telefoni dhe kjo është justifikimi që ne bëjmë se telefonin e përdori dhe për pundër. Njeri u e kupton vlerën e gjës me ndojun pas i ka humër dhe pas i nuk i kam. Atëherë jeton vetëm në kujtime dhe jeton me ato selfie që mund të ketë bërë me këta persona, sepse nuk arritur të shijoj live. Jetesa është këtu, e kupton? Jetesa nuk është virtual, në telefon, me kamerë, me këto. Jam dakord, është një mënyrë që afron njerëzit, shkurton distansat, t'jep mundësin t'jesh në kontakt gjithkohon. Por ajo dashuria dhe ajo ngrohtësia ndjehet vetëm kur ti me një person kalon kohë, dhuron dashuri, merr dashuri. Qoftë çdo lloj personi, familjar, shoqëror e shumë e shumë tjerë. A flasim pak për shfaqjen se jemi në këtë 9 minutën e fundit edhe është fundjavë, me siguri shumë prej njerëzve duan të bëjnë diçka ndryshe sonte në mbrëmje dhe nesër gjithashtu. Dhe në fund të bëjnë një foto. Na thuaj pak. Atëherë Indian Party, që është shfaqja, është një komedi e gjallë, situate, janë 5 vajza, 4 shoqe fëmijërie, të cilat mblidhen për një fest beqarie të një shoqe tjetër e cila nuk do jetë në asnjë moment aty prezente. Dhe sigurisht kur mblidhen 4 shoqe adoleshence, që nga adoleshenca që njihen, çfarë nuk ndodh, pasi dhe kanë pirë pak dhe pas ka gjëra të bukura. Është po aq komedi, po në të njëjtën kohë të bën dhe të reflektosh dhe besoj që gjithkush nga ne mund ta gjej veten tek secili nga personazhet, sepse çdo personazh ka dramën, si thua, jetësore të vetën. Gjëja që i bashkon të katërta shoqe është vetmia. Pra, vërtet ato janë bashkë, po janë vetëm, sepse nuk kanë arritur dot që të gjejnë mashkullin perfekt, njëra një tjetër të ketë krijuar një marrëdhënie të konsoliduar me fëmijën e saj, një tjetër ka një problem të çrregullimit të ushqimit dhe në fund pastaj kemi dhe personazhin e pestë që është unë i them pranvera, pra ti vjen sjell freski, sjell ngjyra të e ylberit. Sepse është një dashuri ndryshe, pra dy vajzat janë të dashuruara, nuk duhet ta thosha, po po e the. Le të them, kaq. Shikoj se kjo të rish më shumë kuriozitet. Kjo që s'duhet të thoje po e the. Apo ishte skenar edhe ky? Jo, unë nuk vi me skenar. Ose ja kështu pra çdo gjë që thuaj tani. Unë nuk vi me skenar, po ndërkohë me skenar vini. Jo, çdo gjë që ndodh, më pas përkthehet, domethënë edhe kur je në studio që mund të ndodhi një gaf, një kujtuna dhe më vonë thuaj të mos e ka bër vetë, se ka pas me qëllim që të bëhej meme. Okej. Ora? Ora 19:00, qendra Kristal, kati -1. Ashtu, e mbajtë qënim. Specifikojmë. Indian Party. Indian Party, sukses e shumë edhe shkëlqefshi edhe ta shioni dhe sigurisht që të ketë publik, se fundja
Ai momenti duhet rokitjeve është ushtrimi dhe reagimi që nuk po e mbyllim, jo, kemi akoma. Thjesht e kisha me merak ta përmendim se mos na ikte koha edhe mos të lia pak. Është për të shfrytzuar mirë kohën. Po, për të shfrytzuar perfekt, për të përdorur mirë kohën, edhe për të qëndruar edhe me njerëz që do afër, por për të shijuar teatrin, kështu që është perfekt. Për të patur edhe një diskutim më mbrapa. Sigurisht, sigurisht ajo të sjell të futesh atë, edhe të postosh diçka. Jo, mua më pëlqeu dhe pjesa që the është diçka që gjithkush mund ta gjej veten aty. Dhe të sjellësh, domethënë, ka komedi, po vetvete ka edhe një mesazh. Kjo mendoj se është një formë shumë e bukur që ti të prekësh në publik dhe të japësh një mesazh i cili vlen për të gjithë ne. Unë do doja që aty të kishte shumë publik në fakt. Sepse realisht është diçka shumë e bukur dhe që të mendoj se këto kohë ka humbur në fakt. Ka humbur deri diku, nuk e di se si e ndjeni veten, por realisht artistat, për më tepër ju që bëni humor, meritojnë të vlerësojnë shumë dhe të jenë të rrethuar me shumë dashuri. Kështu që ju të rinj tha, duhet të shkoni, sepse ju jeni ata që do bëni numrat atje dhe ja ku e zgjidh, ja ku e zgjidhën puzzle-in për sot edhe. Ja, këtu po mendoja, edhe kur ka një event, edhe kur ka një shfaqje, edhe kur ka një promovim, më shumë rëndësi i kushtohet atij parakalimit në tapetin e kuq, sesa eventit në vetvete. Sesa eventit në vetvete. Edhe kjo në fakt sërish është për të ardhur keq, sepse ku diun për atë shfaqjen kanë punuar një grup njerëzish për atë filmin gjithashtu. Dhe më shumë rëndësi i kushtohet kush ishin të pranishëm, apo çfarë kishin veshur VIP-at, apo kush u shoqërua me kë, se sa brëndisë gjës që presupozohet që po do rregullohet, le të shpresojmë me gjithë kjo situatë. Sa foto në ditë duhet postosh që t'jesh in? Po, në fakt funksionon më shumë me story, mendoj unë. Me story. 4 deri në 5, varet nga kërkesa që ke ti dhe çfarë dëshiron ti që të shfaqesh natë ditë. Tani këto shifra që thuan të tipit ku diun kaq mijë euro një story të këtyre personazheve. Besoj se ju i diskutoni mes njëri tjetrit si influencer. Janë vërteta apo edhe këto janë për të disa prej tyre stabilizojnë treg. Po, disa prej tyre janë dhe reklam në vetvete që sepse njerëzit thonë sot punohet me emër. Siç i kanë restorante, siç e kanë gjërat e mëdha, për shembull, që shkon te ky restorant sepse shkojnë këta personazhe. Sot është emri ai që blen klientët. Dhe shitja në treg dhe publikimi që thonë marrin 2000 euro, 3000 euro për një story, është për të tërhequr këta personazhe të cilët ose këto biznese të cilët postojnë dhe duan që të jenë në qendër vëmendjes duke thënë shif ku e bëram reklamën. Po një story nuk ka të vlerë. Një story shkon pak, mund të shkojë 200 euro, 300 euro mund të shkojë. Një shkon shumë. Se kam zuar dhe unë për reels. Po, ai ka sepse prek më shumë në gamë të gjerë. Po çmimet nuk janë gjitha një lloj për gjëra të ndryshme që mund të postosh. A ja vlen si punë? Jemi që jemi. Ja vlen. Të ndryshën. Nuk doje ta dihet ti këtë. Ja vlen. Shikoj, një story 24 orësh, e kuptat. Bën njëri u çalogëri. Ja vlen, po nuk mendoj se mund të jetë vetëm profesioni vetëm ku ti mund mbahesh. Ne të gjithë kemi nga një profesion tjetër dhe kjo është diçka e dytë që bëhet në kohën e lirë. Dhe është fun, është diçka e lezetshme mendoj. Po, e duhet ta kesh shef, ta kesh. Patjetër që çdo gjë duhet ta kesh shef. Të ndodh të përmendësh ku diun nëpër biseda apo të kujtohesh për dikë apo të thuash po ky apo kjo nga ka humbur dhe sigurisht ta kërkosh në rrjetet sociale. Ja ta mendoj. Shiko, kam përshtypjen që duke i aksesuar në rrjetet sociale në mënyrë të vazhdueshme, kam përshtypjen na shkruar ndjesia sikur i takojmë njerëzit shpesh. Po, edhe dim çfarë bëjnë edhe pas kur jashtë. Ne 3 muaj jemi mirë ke qen. Ndërkohë se ke takuar ndoshta 3-4 muaj, jeton që ndoshta ka edhe 6 muaj pa e parë. Sepse, pra, jo ta kërkoj, po vetveti u duhet të konsumuar në këtë mënyrë. Kam përshtypjen sikur të gjithë ne kemi këtë ndjesinë sikur ha se mirë është. E kam parë, mirë është. Pra, nëse bie biseda, mirë është. E kam parë që ka postuar. Mund këtë pasur të halë, pa tjetër. Pa, po që aty këtë takuar, u pam ne. Do këtë ti mund të kesh shumë kopa e parë. Në këtë pikë po, besoj që na është bërë rutinë e të gjithëve ne. Që kemi ndjesinë si ku i takojmë njerëzit, nga ana vizive. Por sigurisht na mungon fjala. Apo, më ka ndodhur që e kam parë, edhe mund këtë pasur në një reagim gjithë dhe e kam telefonuar, sepse ndoshta jam shqetsuar, mund këtë pasur në një postim, po themi jo shumë pozitiv, dhe e kam telefonuar që shqetsuar. Të njerëzit që i keta afër ti e kupton. A ka diçka me ty, do më thonë, a je mirë, ose a ke nevoj për diçka në këtë pikë po. Do më thonë, kam pasur një reagim vetëm nga postimi që kanë bërë. E mendoj që është njerëzore edhe kjo, se kam pasur të tjerë me mua, do më thonë, është normale kjo gjëja që ata që ta duan pak më shumë të mirën, dhe janë pak më afër dhe të njohin pak më shumë. Nuk i bëjnë thjesht screenshot dhe shpërndaj, po kjo çfarë ka, po të marrin telefon. Do të thënë ky është rasti ideal, por besoj që gjithë ne kemi një grup të vogël miq të mirë që e bëjmë këtë. Ata kishte atë dorës. Pak janë aq. Kur e fshin një story?
Ikën vetëm pas 24 orës. Nëse sikon vetë, nëse... Shikoj, ka autorit që janë lexuar nga ajo që duhet të lexohen, edhe mund të hiqen. Unë në fakt jam njëri shumë impulsiv. Aha. Unë komentoj shumë gjëra dhe ka shpesh, më ndodh shpesh, si është e vërtet kjo që the ti, që unë hedh një story, mendoj do t'a la aty dhe bëjmë pishman, nuk dua t'i vras njerëzit me komentet e mia. Është shumë e vërtetë, e kam bërë edhe dje, e kam bërë edhe një par dje. Thash dy herë i bëra këtë, nuk do ta bëj më, do e mendoj mirë para se ta postoj. Do të thënë, është diçka që është vërtet reale për t'u thënë. Është diçka vërtet që nuk po përcjell atë gjë që duhet dhe nuk më pëlqen se si është dhe se si shfaqet. Unë e hedh dhe e fshi, më vim prapë keq, kështu jam, kështu më kanë rritur. Nuk dua të vras askënd, nuk dua të dëmtoj askënd, por dua që të jenë shumë të vëmendshëm në ato çka thonë dhe në ato çka bëjnë. Dalim prapë tek ajo pjesa e mesazheve që ti the që i ketë rëndësishme në momentin që janë shumë të rëndësishme, diçka, do të përçosh një zë. Kështu që më ka ndodhur kjo, është e vërtetë. S'na e the raportin tënd personal me këto fshirje, heqje, goditje, mesazhe? Ime? Hajde, fol. Apo ishte të majhën një? Jo, unë nuk është se kam. Unë kam një profil modest. Një artistët. Artistët që duhet jenë të bëjnë namin, ka një profil modest. Madje shumë herë, sidomos tani gjatë periudhës së provave të shfaqjes, shumë nga aktorët më thoshin, po çe ke këtë profil? Po çe ke këtë foto? Si mund të hedhësh këtë foto? Se ti je regjizore, se ti duhet ta mbash profilin. Dhe shumë gjëra i mësova nga ato. Nuk para... Unë i përdor rjetet sociale, sigurisht, si të gjithë, po në formën tënde, domethënë. Po në formën time, ndoshta edhe për të kërkuar dikë që kam kohë pa e parë, edhe shkoj aty dhe kërkoj, çfarë është duke bërë tani, për shembull. Po, po. Por, jo, nuk kam këtë marrëdhënie, nuk e bëj dot, nuk di ta bëj. Po edhe ne nuk dim të bëjmë ato që bën ti. Ja, prandaj. Në fakt, këto gjëra janë të ndara. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua. Sukses edhe një herë në shfaqje dhe mirëdashje në studio. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit shumë. Kalofshi fundjavë të bukur edhe mirëdashje këtu sa herë që të kemi gjëra të bukura për të diskutuar. Faleminderit shumë. Ndahemi edhe bashk, do të shihemi ditën e hënë. Ju uroj një fundjavë të bukur, të këndshme, të kënaqshme, jetë të shlodheni pa telefona pranë njëri tjetrit të familjarëve, njerëzit tuaj të dashur. Shihemi të hënën.